Rahmetullahi wa barakatuh. Selam. Të nderuar hoq, të nderuara motra, të dashur vëllezër, të nderuar kryetar i xhamis, kryetar i forumit rinor, gjithashtu edhe motra, kryetarja e forumit rinor të grave, në Kreuzlingen, ju përshëndes me selamet e përzemërta, jo vetëm nga ana ime, por edhe nga ana e motrave dhe vëllezërve tuaj, shqiptar musliman në Bayern, nga forumi rinor shqiptar në Bayern. Falenderoj Zotin që na bëri të takohemi në kohë pandemie, edhe pse virtualisht. Falenderoj edhe një herë Hoxhën e nderuar për hyrjen, për fjalët e mira. Unë mendoj që ajo që vlen më shumë dhe ajo që na ka bashkuar, na ka bërë bashk shqiptar nga troje të ndryshme, nga vende të ndryshme, jo vetëm si prej ardhje, por edhe si vend ku jetojmë. Ju jeni në Zvicër, ne jemi në Gjermani. Ajo që na ka bashkuar është feja, është besimi. Por është gjithashtu edhe përkatësia kombëtare. Ne jemi të gjithë shqiptar, flasim të gjithë një gjuhë. Edhe pse vim në fakt nga vise të ndryshme të të shqiptarisë. Kështu që ndihem i privilegjuar që jam mesin tuaj, ju falenderoj shumë sinqerisht për ftesën edhe për mundësinë e dhënë që të komunikojmë me njëri tjetrin në këtë mbrëmje, në të cilën për hir të vërtetës dua që të mos jetë një ligjërat tipike, por të jetë më shumë një bashkëbisedim, të jetë një takim interaktiv ku të gjithë flasin, pyesin, ndoshta edhe kritikojnë. Tema të cilën e ka zgjedhur Hoxha e nderuar dhe për të cilën edhe u konsultuam është mjaft aktuale dhe është mjaft sensitive, është mjaft e ndjeshme, sepse vërtet po jetojmë në mesin e një pandemie, një situate të jashtë zakonshme. Unë dua ta nis me përkufizimin e shëndetit. Çfarë është shëndeti në vetvete? Shëndetin, motra dhe vëllezër, nuk duhet ta kuptojmë si mungesë të sëmundjes. Shëndeti është shumë më kompleks se kaq. Edhe mjekët, kur e përkufizojnë shëndetin, thonë që shëndeti është një gjendje komplekse, ku përfshihen mirëqenja fizike, pra bëhet fjalë për mirëqenjen në përgjithësi. Mirë po mirëqenja nuk është vetëm fizike, pra nuk është thjesht mungesa e sëmundjes, ajo që na bën të shëndetshëm. Por më tepër duhet të kemi një mirëqenje fizike, një mirëqenje shpirtërore, emocionale, një mirëqenje ekonomike dhe një mirëqenje sociale ose shoqërore. Ky pra është pak a shumë për kufizimi i shëndetit në mjekësinë moderne, e cila për hir të vërtetës ka arritur shumë nëse ndjekim rrjedhat e historisë. Dhe pjesë e lavdishme, pjesë e rëndësishme e historisë moderne janë edhe vetë muslimanët, është edhe feja islame, me udhëzimet edhe saj, janë ajetet kuranore të cilat kanë lënë vërtet gjurmë të mëdha tek dietarët musliman, tek shkencarët musliman, tek mjekët të cilët janë të shumët, të cilët kanë jetuar në periudhën e artë të Islami. Do të vinë ndoshta pak më vonë te kjo pikë, e cila është mjaft e rëndësishme dhe për të cilën ne si musliman dim shumë pak, për fat të keq. Vim tek rëndësia e shëndetit në aspektin fetar dhe atë njerëzor. A është e rëndësishme ose a është e rëndësishëm shëndeti në fenë islame, në besimin tonë? Për fat të keq, shumë prej muslimanëve e kuptojnë fenë thjesht si një numër ritualesh të cilat i kryem çdo ditë, siç është namazi, agjërimi, sadakaja, shkuara në haxh e kështu me radhë. Dhe nuk e dim se me të vërtet Islami i ka kushtuar shëndetit edhe jetës së njeriu një rëndësi mjaft të madhe. Zoti e krijoi Ademin, e krijoi me shëmbulltyrën e tij, e krijoi me duart e tij dhe e bëri atë me këmbës në tokë. Pra qëllimi i dërgimit dhe krijimit të njeriu ishte që njeriu të bëhet me këmbës i Zotit në tokë, të bindet atij.
Dhe për të arritur këtë mision, këtë qëllim të njeriut, Zoti i vuri ati gjithçka në tokë në shërbimin e tij. Pra, i vuri në funksionimin e jetës e njeriut çdo gjë në tokë. Të gjitha gjallësat, të gjitha mekanizmat, të gjitha burimet natyrore. Duhet të dim që nga bazat ose nga qëllimet kryesore të islamit, të fesë, të shëriatit, është kemi 5 qëllime kryesore dhe një nga këto 5 qëllime është ruajtja e jetës dhe ruajtja e shëndetit të njeriut. Pra, ligjet islame synojnë ndër të tjera të ruajnë jetën e njeriut, të ruajnë shëndetin e tij. Arrin deri aty islami ose rregullat islame saqë për të ruajtur jetën edhe shëndetin e njeriut. Edhe gjërat të cilat janë të ndaluara, të cilat janë haram, Zoti i bën halal. Madje shkojmë edhe më tej, për të ruajtur jetën edhe shëndetin e njeriut, Zoti ka lejuar të shfaqim ose të shprehim me gjuhë, por jo ta besojmë në zemër, edhe mosbesimin. Përmendën Zoti Allahu xhaleshanuhu në Kur'an. Illa men ukrihe wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Kur fletë Allah Gjeleshanu për gjunahet, për mëkatet e mëdhaja, thot, Zoti nuk falë që t'i bëhet ati shok, ose që të mohohet, t'i bëhet kufër. Përveç personi, thot, i cili detyrohet për të ruajtur jetën e ti, detyrohet që me gjuhë ta mohoj Zotin, Zotin na ruaj. Por zemra e ti pra është të mbushur me iman dhe me besim. Pra shikoni, grada më e keqe e mosbesimit, kufri, e lejon Zoti që të na ruaj shëndetin edhe jetën tonë. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam në hadithe të shumta, jo vetëm të thënat e tij, por edhe të bërat e tij, praktika që ka pasur gjatë jetës së tij, na tregon që ai ka kushtuar shumë rëndësi shëndetit. Thot Muhammedi alaihi salam, "El mu'minu al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min al-da'if." Besimtari i fort, i shëndetshëm në trup, është më i dashur tek Zoti se sa besimtari i dobët edhe shëndet lig. Edhe pse tek të dy ka dobi edhe ka të mira. Gjithashtu Allahu xhaleshanuhu në Kur'an kur flet për rëndësinë e jetës së njerëzit, dhe kur flet për historinë e vrasjes krimit të parë njerëzor, urdhëron dhe na thot: "Wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a." Dhe ai thot që e ruan një jetë, e shpëton një jetë, është sikur të kishte shpëtuar të gjithë njerëzimin. Pra jeta edhe shëndeti, automatikisht edhe shëndeti, janë gjëra të shejta në fenë islame. Janë piksinimi kryesor, pra i shumë detajeve edhe mekanizmave të fesë islame është ruajtja e shëndetit. Do të vi më vonë edhe tek disa porosi të tjera profetike të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Por para se të kaloj aty do të flas, do të them edhe dy fjalë për rëndësinë që ka shëndeti në sistemin botëror të sotëm. Ne jetojmë në perëndim, jetojmë në vende ku me të vërtet investohet në shumë të mëdha, miliona, miliarda euro çdo muaj, çdo vit, për kërkimet shkencore, për zbulime të reja, për mënyra trajtimit sëmundjesh nga më të ndryshme, qoftë në Zvicër, qoftë në Gjermani, qoftë në vendet e tjera të Evropës perëndimore dhe të botës perëndimore në përgjithësi, do të shohim që janë shumë mekanizma të cilat i shërbejnë ruajtjes së shëndetit të njerëzit. Përse? Sepse një njeri i shëndetshëm, ose të themi shëndeti i njeriut, është shtylla kurrizore e funksionimit të një shoqërie. Nuk ka ekonomi të shëndosh nëse nuk kemi shëndet të mirëfillt. Nuk ka përparim në shkencë edhe në shoqëri nëse shëndeti i kësaj shoqërie vihet në pikë pyetje. Unë do t'ju jap një shembull të thjesht si një mjek i cili çdo ditë përballet me raste emergjence. Unë jam kardiolog dhe pothuajse çdo ditë kam të bëj me pacientë të cilët vinë në gjendje kritike, vinë me infarkt të zemrës, vinë me probleme të tjera ku duhet të reagosh shumë shpejt, dhe nëse shohim mekanizmat që shoqëria perëndimore ka ngritur, do të vëmë re që
ato mundohen që pacientin i cili ka një situatë akute, e cila vendos në rrezik, pra ka vënë në rrezik shëndetin e tij dhe mund të vdesë, mundohen që brenda 40 minutave ose 60 minutave, pra një ore, pacienti të transportohet me not as, pra me mjek të emergjencës, edhe me një ambulancë të sofistikuar, gjithashtu me një trup, ose të themi do të thonë një grup infermierësh dhe njerëzish të specializuar, të cilët luftojnë me vdekjen, luftojnë me sëmundje mjaft të akute dhe të rrezikshme, pra qëllimi është që ky pacient maksimalisht për një orë të jetë në klinikën më të afërt, e cila është në gjendje që të reagojë edhe të shpëtojë pacientin nga vdekja. Jo, sigurisht nuk është diçka e cila ka ardhur sot për nesër, pra këta njerëz punojnë prej 10 vitesh, ndoshta prej një shekulli që të arrijnë në këtë stazh edhe në këtë grad ku janë sot. Por e kam fjalën që kjo është një situatë e cila, ose ta themi, është një mekanizëm i cili kushton, nuk kushton vetëm burime njerëzore, po kushton edhe para, kushton para. Më besoni që vetëm autoambulanca e cila merr pacientin, kushton ndoshta 1000 euro, nëse e marrim në shifra edhe nga ana materiale. Pra 1000 euro kushton vetëm autoambulanca. Pastaj ti harrojmë shpenzimet e tjera të personelit, të medikamenteve që jepen e kështu me radhë. Ky është një shembull i thjeshtë se ku kanë arritur këta njerëz, të cilët vërtet e kanë vendosur në qendër të vëmendjes njeriu si qenia më e zhvilluar e këtij universi, dhe mundohen që shëndetin e tij ta ruaj, mundohen që ky njeri të jetojë sa më gjatë dhe këtë jetë ta ketë sa më cilësore. Unë tani nuk po futem tek ana shpirtërore edhe tek besimi, sepse jo të gjithë janë njësoj, ka njerëz të cilët e besojnë në Zotin, ndoshta nuk e quajnë Allah siç e quajmë ne muslimanët, por e besojnë Zotin, e besojnë botën tjetër. Ndërkohë që ka edhe të tjerë të cilët ndoshta nuk besojnë në Zot, por jeta e njeriu tek ata është vërtet e vlefshme, e vlerësojnë atë dhe japin shumë mund për të. Pra shkurtimisht dua të them që me të vërtet shëndeti i njeriu është në fokus në botën perëndimore. Ku sot për sot nuk ka probleme të natyrës ekonomike ose sociale, siç kemi probleme në vendet të tjera, për fat të keq në shumë prej vendeve muslimane ku kemi të bëjmë me katastrofa njerëzore për shkak të luftës ose me katastrofa natyrore ku qindra mijëra, miliona njerëz ndoshta vdesin edhe nga uria. E kemi quajtur temën e ligjëratës ka qenë privilegj dhe përgjegjësi. Përse është shëndeti privilegj? Privilegj është sepse nëse e fillojmë me një hadith të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, çfarë thot Muhammedi alaihi salam? Thot o ju njerëz, ai thot që ngrihet në mëngjes, pra zgjohet në mëngjes, duke qenë i sigurt në familjen e tij. Ka sigurinë. Duke qenë i shëndetshëm në trupin e tij, ka shëndetin. Dhe shëndeti është gjaja pas imanit, pas besimit, pas uzimit. Shëndeti është thesari, është gjevahiri më i madh që na ka dhënë Zoti i madhruar. Lusim atë që të na ruaj edhe të na konsolidoj atë, e të na shpëtoj nga kjo sprov e pandemisë. Pra, e vazhdojmë hadithin e profetit alayhis salam, thot kush ngrihet duke qenë i sigurt në familjen e tij, duke qenë i shëndosh në trupin e tij, duke pasur shëndet dhe duke pasur vetëm ushqimin e asaj dite. Ai thot është njeriu më i lumtur, është sikur të ishte dhënë e gjithë dynjaja me çfarë kanë të. Nuk ka më të pasur edhe më të lumtur edhe më të gëzuar se ky njeri. Pra, është një privilegj, është një privilegj i madh. Vetë profeti Muhammed alayhis salam nga duat e tij, të cilat i ka thënë mëngjes edhe mbrëmje, Allahumma afini fi bedeni, Allahumma afini fi sem'i, Allahumma afini fi basari. O Zot, më ruaj shëndetin tim, ruaj e trupin tim nga sëmundjet. O Zot, ruaj e shikimin tim, ruaj e dëgjimin tim, e kështu në radhë. Allahumma inna nes'eluke al-afwe wal-afje, o Zot, të kërkojmë, na falësh dhe të na dhurosh shëndet. Vetë jeta e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka qenë një jetë e shëndetshme.
Pse ka qenë e shëndetshme? Nëse ndjekim traditën e profetit alayhis salam, nëse ndjekim normat islame, nëse ndjekim një ditë normale të një muslimani të devotshëm, të përkushtuar ndaj fesë, i cili fal namazin, i cili 5 herë në ditë pastrohet edhe merr abdes, i cili agjeron, i cili jep sadaka, i cili sigurisht shkon edhe në haç, do të shohim që ky është ndoshta shembulli më ideal për të treguar se çfarë është shëndeti në të vërtetë. Jo vetëm shëndeti fizik, por më tej për shëndeti shpirtëror, shëndeti emocional. Të mos harrojmë që shëndeti shpirtëror është një hallk mjaft e rëndësishme e shëndetit në përgjithësi. Të mos harrojmë që problemet psiqike janë vërtet një problem mjaft i madh i shoqërisë njerëzore të sotme. Është një problem i pazgjidhur, së pari është i pazbuluar, nëse vim tek depresioni edhe problemet me shëndetin mendor, do të shohim që depresioni është një sëmundje mjaft e përhapur. Dhe në 90% të rasteve është e pazbuluar. Mjekët edhe psikologët, psikiatrët thonë që çdo njëri nga ne, çdo njëri nga njerëzit, pra në një formë ose në një tjetër, në një etapë të jetës së tij e kalon një periudhë depresive, ka pra një lloj depresioni. Mund ta hetoj, mund mos e hetoj fare. Depresioni, pra problemet mendore, problemet e shëndetit mendor janë mjaft të përhapura. Mirpo mënyra se si jeton një musliman i cili pra vim tek higjiena, pastrimi, larja, abdesi 5 herë në ditë, gusuli, e kështu me radhë, është e pamundur që ky musliman të preket nga pjesa më e madhe e sëmundjeve infektive, të cilat transmetohen qoftë nëpërmjet prekjes, qoftë nëpërmjet teshtimës, qoftë nëpërmjet papastërtive të ndryshme, sidomos domethënë sëmundjet të cilat përhapen nëpërmjet rrugëve orale, pra nga goja edhe nga duart. Gjithashtu lëvizja fizike është ka një efekt të jashtëzakonshëm në ruajtjen e shëndetit. Shkencëtarët thonë që vërtet shoqëria moderne, sidomos ajo perëndimore, ka arritur shumë për sa i përket shërimit të disa sëmundjeve. Por ky sukses është i kufizuar. Pse? Shoqëritë më parshme kanë pasur probleme të tjera. Nëse shohim pjesën më të madhe të sëmundjeve kronike, të cilat vrasin, marrin me qindra mijëra jetë çdo muaj, çdo vit, anë mban botës, të shohim që rangun e parë sot e zënë disa sëmundje, sëmundjet kardiovaskulare, të sistemit të zemrës, enëve të gjakut, diabeti, e kështu me radhë, do të shohim që këto sëmundje kanë të bëjnë shumë me mënyrën e jetesës, mënyrën e të ushqyerit, me mënyrën e se si jetojmë, stilin e jetesës, mungesën e lëvizjes fizike, mungesën e aktivitetit fizik, muskujt të cilat janë ndryshkur, kyçe edhe kockat të cilat po ndryshken për shkak të mos lëvizjes fizike. Një po një musliman i cili fal 5 kohë namazet, nuk dua të flas asgjë më tepër. Qoftë ecjen, qoftë lëvizjen, qoftë vrapimin apo sportin. 5 kohët e namazit, vëllezër dhe motra, janë, të themi, me 5 kohët e namazit, vetëm nëse falim farzet, ne arrim të djegim shumë kalori, arrim të lëvizim të gjitha kyçet edhe muskujt e trupit tonë. Nuk ka fizkultur më të mirë. Nuk ka fizkultur më të mirë, vetëm nëse falim 5 kohët e namazit, vetëm farzet. Po nëse shtojmë edhe sunetet, edhe kemi edhe namaz nafile pra vullnetar, atëherë do ta tejkalojmë këtë kufi. Së dyti, për sa i përket qetësisë shpirtërore, muslimani i cili beson Zotin, i cili i lutet atij, i cili i drejtohet Zotit me lutjet e tij, e kupton atë që flet kur thot ihdina siratal mustaqim, i drejtohet Zotit me emrat e tij më të bukur, i drejtohet si i plot fuqishëm, i drejtohet si Zot krijues i botrave, i drejtohet si sundues në ditën e gjykimit dhe i përullet pra ati, i përgjërohet ati, a i fiton automatikisht atë shpirt, atë qetësinë shpirtërore. Nuk ka pse të ketë ankth, nuk ka pse të ketë frikë, nuk ka pse të ketë frikë nga e nesërmja që do të vinë, sepse maksimumi që mund të ndodhë ati është që të kalojë në botën tjetër dhe ai është i bindur me besimin e tij që po shkon tek një Zot
mëshirues i cili do ta shpërblej për punët e mira, do ta fal për ato të cilat nuk ka arritur t'i bëj ose i ka bërë keq. Nëse vim tek ritet e tjera edhe rukmet e tjera të Islamit, qoftë agjërimi, qoftë zekati, qoftë haxhi, do të shohim që impakti shpirtëror, impakti social në shoqërinë muslimane, shoqërinë e mirëfillt islame është mjaft i madh dhe ndikon direkt tek tek shëndeti i njeriu. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kur flet për përgjegjësinë që kemi ndaj shëndetit ton, thotë te deu e johannes, shërohuni, kërkoni shërim, kërkoni kurim o ju njerëz. Thotë se nuk ka sëmundje të cilën e ka zbritur Zoti, e të mos ke zbritur me të edhe shërimin e saj. Alimehu men alim, o jahilehu men jahil. E din ata të cilët e kanë studiuar, e kanë mësuar, dhe nuk e din ata të cilët nuk e kërkojnë pra shërimin e sëmundjeve. Dhe kur vim tek kërkimi i shërimit, edhe barnat e ndryshme ose trajtimi i sëmundjeve në përgjithësi, do të shohim që muslimanët kanë qenë promotor, po themi kanë qenë promotor. Do të shohim që siç kemi sot universitete me famë botërore, qoftë në Amerikë, qoftë në Britani, qoftë në Gjermani, Francë ose në botën perëndimore, do të shohim që të në nivelit të tillë, ndoshta më të mira kanë qenë universitetet në Bagdad, në Kairo, në Kordoba. Do shohim që kemi pas një që ka pas emrin Harun al-Rashid, një halife ka qenë prisi muslimanëve, i cili ka kushtuar rëndësi, ka dhënë me qindra mijëra, me miliona ka shpenzuar në rrugën e kërkimeve shkencore, ka mbështetur mjekët, ka mbështetur shkencëtarët muslimanë. E kur na tregojnë për hiç vërtetës së hidhur historianët perëndimor, kur flasin për periudhën e errët të mesjetës, ata na tregojnë neve si muslimanë, dhe kjo është përqajtur vëllezër, është përqajtur motra dhe vëllezër kur dëgjojmë nga historianët perëndimor që thonë, dëgjoni, vërtet ka pasur një periudhë të mesjetës së errët, po kjo ka qenë e errët vetëm në Europë. Ndërkohë që paralelisht kemi pasur në botën islame periudhën e artë të muslimanëve. Ka qenë vërtet periudha e artë ku ka lulëzuar jo vetëm feja, jo vetëm devotshmëria, jo vetëm muslimanët e përkushtuar, por shkenca. Ndërkohë që njerëzit në Europë janë dendur në për ose kanë jetuar në bardh, kanë jetuar pa ujë të pishëm, kanë jetuar në kushte të tmerrshme higjienike, në Bagdad, në Kairo, në Kordobë, në Tunis, ka pasur spitale, ku ka rrjedhur ujë, ku ka pasur mjek specialist, ku ka pasur infermiere dhe infermier, ku gjithçka ka qenë falas, ka pasur universitete, ka pasur biblioteka për mjekët, për studentët, këto nuk janë përralla, do janë të vërteta historike, për fat keq të dokumentuara jo nga ne muslimanët, po nga jo muslimanët, të cilët e pranojnë, të cilët flasin, madje me krenari për Avicena, ose Ibn Sina, për Rushdin, të cilët flasin për Razi, Fahruddin Razi, të cilët flasin për Ibn al-Haytham, të cilët flasin për shumë e për shumë mjek, shkenstar, astronom, fizikant, matematicien, e kështu me radhë, për cilët ne si musliman dim shumë pak. Pra, muslimanët në kohë i kanë kushtuar shumë rëndësi shëndetit të tyre, sepse këto kanë qenë edhe janë pra udhëzimet kuranore, udhëzimet e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Nëse vim tek ndalesat në islam, do të shohim që edhe ndalesat, përveç se kanë atë edukimin moral edhe ngritjen në një gradë të lartë të shpirtit të muslimanit, gjithashtu ruajnë shëndetin e tyre. Nëse marrim dy shembull të thjeshtë, pse është bërë alkoholi i ndaluar? Pse është mishi i derit i ndaluar? Pse është gjaku, pra konsumimi i gjakut i ndaluar? Pse është konsumimi i mishit të ngordhur i ndaluar? Nëse vim tek gjërat të cilat janë shumë të thjeshta edhe vulgare, pastrimi, gusli, larja me ujë, qif një detaj shumë i thjesht, janë të parët muslimanët, është i pari profeti Muhammed sallallahu aleyhi vesellem, paqja e qofë mbi të, i cili na ka këshiluar edhe na ka urdhëruar që të pastrohemi me ujë. Mos shkojmë shumë larkë, jetojmë në shekullin e 21,
Po deri sot, shoqëritë perëndimore, shikoni ku kanë ngesur diçka domethënë një emet, nuk pastrohen me ujë. Nuk pastrohen me ujë, pastrohen me letër, është diçka ndoshta që është shumë ulët, po vlen përmendet, se është diçka për të cilën njerëzit pa marrë parasysh nëse janë të vegjël, të mdhej, burra, gra, musliman ose musliman. Kanë nevojë të pastrohen 3, 4, 5 herë në ditë, ndoshta edhe më shumë. Të vetmi që duhet pastrohen dhe pastrohen me ujë janë muslimanët. Asgjë nuk e pastron pa pastërtin siç e bën uji. Asgjë tjetër. Kjo është traditë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ndalimet e ndryshme pra, qoftë alkooli, qoftë mishi i derit, qoftë mishi i ngordhur, qoftë gjaku, kanë një impakt direkt në shëndetin e njeriut. Alkoholi ka impakt në shëndetin mendor dhe në shëndetin fizik, është një shkatrues total i shëndetit për të mos folur më pas pastaj për dëmet ekonomike edhe dëmet sociale që sjell. Gjithashtu edhe mishi i derit është një temë e cila diskutohet shpesh në mesin e muslimanëve dhe të jo muslimanëve për strukturën që ka ky mish, për sasinë edhe llojin e ndyrës që ka ky mish, do të thonë është vërtet i dëmshëm për njeriu, por edhe për natyrën që ka deri si kafsh. Kështu me radhë pse gjaku po edhe mishi i ngordhur. Pra do të shohim që vërtet Zoti edhe ndalesat i ka bërë për të ruajtur jo vetëm atë besimin edhe bindjen ndaj tij, por për të ruajtur edhe shëndetin, sepse pa shëndet nuk kemi në gjendje të kryem as obligimet fetare që i kemi ndaj Zotit të madhruar. Pra këto sankcionime, këto sankcione cilat janë vendosur në Islam, janë vendosur në një pjesë të madhe të tyre për të ruajtur pikërisht shëndetin e njerëzit. Për të mos u zgjatur më shumë tek kjo pikë, do të vija tek pika e fundit, ndoshta e referimit tim, pandemia dhe përmasat e saj. Është folur dhe po flitet kaq shumë për pandeminë, për koronën, për Covid, saqë është bërë diçka ndoshta bajate, por është një temë që na prek të gjithëve. Qoftë mjekët, qoftë popullatën përgjithësi, grupmoshat e ndryshme, në nxënësit e shkollave, të cilët janë detyruar që shkollën ta lënë ose ta bëjnë gjysmake në shtëpi, por edhe besimtarët dhe besimtarët, të cilët janë detyruar që ti braktisin shtëpitë e Zotit, faltoret, ku bashkarisht i drejtohen Zotit, dhe besoj që edhe kjo është një pikë mjaft e rëndësishme për ne si musliman, tubimit, pak një herë në javë ose në fundjavë në shtëpinë e Zotit, ka atë spiritualitetin, ka atë rëndësinë e saj, të cilën nuk e zë, dhe më thënë, të bëshlik nuk e zë asnjë gjë tjetër. As shoqëria, as nuk e di unë se çfarë, domethënë familja ka vendin e vet, mirë po edhe xhamia, edhe vendet ku ne falemi dhe lutemi kanë vendin e tyre. Çfarë është pandemia? E keni dëgjuar shpesh, nuk do të zgjatem shumë. Pandemi quhet një situatë kur një sëmundje e caktuar, zakonisht një sëmundje infektive, përhapet në të gjithë botën në një masë mjaft të madhe. Dhe pandemia e Covidit, si që dini, ka filluar në vitin 2019, në fund të vitit 2019, ndoshta ka qenë e shfaqur pak më herët, por është konstatuar pra në dhjetor të këtij viti në Kinë, dhe pastaj ka marrë përmasa botërore, si që dini, pastaj ajo që ndodhi në Itali, në Spanjë, në Francë, pastaj në Gjermani, edhe në të gjitha vendet e botës. Me dy fjalë duhet të them që kur flasim për pandeminë edhe për virusin, duhet të kemi kujdes. Përse? Është fakt që ata të cilët po flasin më shumë, po diskutojnë më shumë në podiume, po diskutojnë nëpër media, po diskutojnë nëpër forume të ndryshme, janë njerëz të cilët nuk e njohin sëmundjen, nuk e njohin virusin, nuk e njohin përmasat e vërteta të kësaj sëmundje. Si rjedhoj, kjo situatë i ka ndarë njerëzit në dy kampe, në gjithë botën. Jo vetëm tek muslimanët, jo vetëm në Perëndim, po anën mban botës, shohim që kemi dy kampe. Kemi një kamp i cili tashmë është bindur që ai i cili do të infektohet pra me Covid, me korona, do të vdesë. E kjo sigurisht që është gabim. Kemi një kamp tjetër i cili
jo vetëm nuk beson që kemi të bëjmë një sëmundje, por e mohon kategorikisht prezencën e kësaj pandemie. E kjo është gabim. Në fakt, duhet të rrim të mbajmë vijën e mesme, ajo që na mëson edhe Islami, ummet e wasata, ummet e mesëm, që nuk zgjedh asnjë nga këto ekstreme. Kemi të bëjmë një virus, kemi të bëjmë një sëmundje, që nuk është diçka e re si virus njëhet prej ndoshta 30-40 vjetësh, mirë po deri tani, deri para 2 vitesh, nuk ka shkaktuar ndonjëherë probleme tek njerëzit, por më shumë tek kafshët. Kjo është pika e parë. Dhe për këtë do të argumentojmë si muslimanë dhe hoxhën e nderuar e kemi prezent dhe na korrigjon nëse gabojmë. Allahu xhaleshanu në Kur'an thot: "Fes'elu ahle dhikri in kuntum la ta'lamun." Pyetni thot të Zotët e dijes për diçka që nuk e dini. Prandaj kur të flasim për virusin, edhe un nuk jam virolog, jam kardiolog, edhe pse kam të bëj direkt me pacientët të cilët janë të prekur nga COVID në intensiv stacion, stacione normale kështu me radhë. Mirë, po kur vjen puna për detaje specifike, i drejtohem një specialisti. Kjo është rruga e drejtë. Më thonë, të mos bijem prej e spekulimeve nga të dy anët. Njerëz të cilët po bazohen në teori konspirative, virusi është krijuar nga njerëzit, është krijuar, është prodhuar në laborator, për këtë po ju them diçka si besimtar, po edhe si mjek. Arrojeni që do të ketë, ose që ka njeri i cili do të arritë të krijojë një virus. Viruset i ka krijuar Zoti. Është e pa mundur të krijojë njeri ju o diçka të tillë. Është e pa mundur. Është e mundur që ai ta përhap me qëllime të shaqeqe, po që njeri ju të krijojë një virus, është e pa mundur. Si thotë Allahu xhaleshanuhu në Kur'an, Inna alladhina tad'una min duni Allahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Në surën Al-Hajj, surën Hajj, thotë Allahu xhaleshanu, o ju njerëz, dëgjoni thotë se po ju jap një shembull. Ata të cilët i adhuroni edhe ju luteni, pra bëhet fjalë për njerëz të cilët pretendoni se janë zota ose statuja ose idhuj. Ato thotë nuk janë në gjendje të krijojnë qoftë edhe një mizë. Edhe miza këtu ka kuptimin figurativ. Do thotë që asgjë më të vogël, edhe sikur të mblidhen të gjithë bashkë. Madje edhe nëse miza ju merr diçka atyre, ata nuk janë në gjendje që ta marrin, ta nxjerrin nga miza. Jo se miza është vetëm e vogël, po gjithçka që konsumon miza e transformon në një formë tjetër që nuk jeni në gjendje asnjëherë me shkencën më moderne që ta nxjerrësh. Pra nuk është e mundur që njerëzit të krijojnë një virus. Prandaj të mos ju besojmë këtyre teorive konspirative të cilat thonë që virusi u krijua nga filani, nga fisteku, nga firma, nga miliarderi, janë spekulime. E dyta, kur të flasim për virusin, të pyesim pra mjekët edhe specialistët e kësaj fushë. Pika tjetër, çfarë kërkohet nga ne si shoqëri muslimane, si musliman, si të sillemi, çfarë reagimi duhet të kemi ndaj këtij problemi i cili është problem real edhe është problem për gjithë shoqërinë njerëzore. E para, të besojmë që gjithçka ndodh me caktimin e Zotit. Edhe Zoti siç ka krijuar virusin, ka krijuar edhe një trup të shëndetshëm tonë, ka krijuar qindra e mira qeliza mbrojtëse, të cilat na mbrojnë nga virusi, nga bakteriet, nga smundje të ndryshme. Kjo është e para. Nëse e kemi besimin të konsoliduar, edhe të shëndosh, edhe besojmë sinqerisht edhe me forcë tek Zoti, atëherë nuk duhet të shqetësohemi. Edhe nganjëherë me thënë drejtën vijem edhe unë në siklet, kur shoh që shumë mjek, nganjëherë ndoshta edhe shumë besimtar, nganjëherë ndihet edhe hoxhallar, domethënë unë e kuptoj që mund t'i ketë prekur virusi, mund t'i ketë prekur sëmundja, por i shoh që demoralizohen, edhe ju futet frika. Po subhanallah. Po për çfarë do të kemi frikë? Për çfarë do të kemi frikë? Më shumë se vdekja nuk mund ta kap, domethënë asgjë tjetër besimtarin edhe muslimanin. Jo, nga ana tjetër nuk do thotë që të themi në rregull, do të vdesim edhe u dorëzuam, jo? Por të kemi bindjen tek Zoti se nuk ndodh asgjë përveç se me dëshirën e Tij. Pika tjetër është disiplina edhe rregulli që na mëson Islami. Ne muslimanët, për hiç vërtetës, sot unë e them nga njërë shpesh, jo për të demoralizuar veten dhe as juve si dëgjues në këtë takim, po
por edhe i muslimanët e tjerë, ne ndoshta jemi ambasadorët më të këqij që ka pasur ndonjëherë Islami. Nuk po them më të këqij, por nga më të këqij. Përse? Është Islami, është namazi, falja 5 herë në ditë që na mëson indirekt si të jemi disiplinuar. Është agjërimi që e presim me sekonda edhe me minuta kohën e iftarit që të jemi disiplinuar. Është radhitja në safa që drejtojmë, të rrimë drejt. Është pritja kur imami të thotë Allahu Ekber dhe semi Allahu limen hamide, që të bijem në ruku dhe të ngrihemi prej saj. Është pritja që ai të japë selam dhe ne ta kryejmë namazin. Përse këtë disiplinë, vëllezër dhe motra, nuk e kemi në jetën tonë përditshme? Kemi një imam përpara kur falem, edhe atij i bindemi. Absolutisht, çfarë të bëj ai, ne themi amin. Edhe kur lutet, edhe kur bie në ruku, edhe kur bën sejdë, edhe kur bën gabim, edhe korrigjon gabimin, ne korrigjojmë me të. Mirë, po sa po dalim nga namazi, sikur kjo disiplinë ndoshta e pavetdijshme, sikur duket. Ne muslimanët duhet jemi shembull për sa i përket disiplinës edhe rregullave. Rregullat që kanë vendosur autoritetet, ndoshta nuk janë 100% të sakta edhe të voliçme, por janë disa rregulla që i kanë vendosur njerëz kompetent, njerëz të cilët kanë marrë mbi supet e tyre barrën dhe përgjegjësinë të shërbejnë kësaj shoqërie. Qoftë në Zvicër, qoftë në Gjermani, qoftë në vendlindje, edhe pse mundësit edhe kapacitetet e autoriteteve të vendlindjes janë më të pakta, janë më të kufizuara. Prapë, unë jam i bindur dhe jam i mendimit që duhet të jemi të disiplinuar, të bindemi për aq sa mundemi. Pra, disiplina në mbajtjen e rregullave ka treguar qoftë tek ju në Zvicër, qoftë në Gjermani, që me të vërtetë me këto masa të marra, këto vende janë prekur shumë më pak se sa vendet e tjera. Ndoshta ka të bëj edhe me natyren e popullit, karakterin e popullatës së këtyre viseve, të cilët e marrin gjërat seriozisht edhe kanë vërtet disiplinë në jetën e tyre. Prandaj ne si musliman duhet që përsa i përket izolimit, përsa i përket zbatimit të regulave, higjenës e kështu me radhë, të jemi shembull për të tjerë. Vim tek pika e fundit, do të flasë diçka shkurtimisht, thjesht, pa terma të komplikuar mjekësor, çfarë trajtimi marrin pacientët të cilët janë të prekur nga COVID, janë të prekur nga korona. U këtë duhet të bëj një dallim mes pacientëve të ri dhe i ri konsiderohet çdo njëri i cili është posh moshës 60 vjeçare. Po e them, domethënë, me një klasifikim timin personal, individual, edhe sipas përvojës që kemi pasur me pacientët me COVID. Pra, çdo njeri, qoftë grua, qoftë burr, poshtë moshës 60 vjeçare, i cili nuk ka pasur probleme të mëparshme me shëndetin, pra nuk ka sëmundje kronike siç është astma, siç është probleme me zemrën, zemra, domethënë zemrë të dobët, nuk ka pasur probleme të theksuara me tensionin e gjakut, nuk ka diabet, nuk ka probleme me funksionimin e veshkave, nuk merr ilaçe të shumta, nuk ka probleme me sistemin imunitar, nuk është i predispozuar që të preket seriozisht nga COVID edhe shëndeti i tij të rëndohet ose të vendoset pra në rrezik. Kjo është pika e parë. Sidomos tek fëmijët, nuk duhet kemi frikë, nuk ka asnjë evidencë anëmban botës që COVID ka prekur fëmijët seriozisht. Ndoshta janë infektuar, pra kanë pasur virusin, kanë pasur simptomat tipike të gripit të lehtat, siç janë të gjitha ne janë bërë mjek edhe janë bërë specialist për sa i përket simptomave edhe problemeve me COVID, janë simptoma tipike. Jo vetëm fëmijët, mosha e re, pra deri në moshën 60 vjeçare. Nëse nuk kemi probleme të mëparshme me shëndetit, nuk duhet të shqetësohemi shumë. Kjo nuk do thotë që të mos kujdesemi dhe të ruhemi. Pjesa tjetër,
pacient mbi moshën 60 vjeçare, sidomos ata të cilët kanë probleme të mëparshme me shëndetin, kanë probleme kardiovaskulare, pra me zemrën, me tensionin e gjakut, kanë pasur ndoshta goditje në zemër ose në tru, kanë një zemër të të dobët, kanë diabet, kanë probleme me veshkat, kanë probleme kronike me mushkëritë, siç janë bronkiti kronik ose astma. Këta pacient janë të predispozuar që nëse preken nga COVID të kenë probleme serioze me shëndetin, ma dje të kenë nevoj të shtrohen edhe në spital dhe të hospitalizohen. Ilaçet të cilat përdoren për COVID janë shumë të pakta, edhe eksperienca jo vetëm Gjermani, po dhe vendet tjera përëndimore, tregon që shumica e pacientëve të cilët shtrohen në spital, madje është e nevojshme që të shtrohen në në reanimacion ose në intensiv stacion, marrin shumë pak ilaçe. Por mos thënë se fare, antibiotikët jepen në raste të veçanta. Kortizoni jepet në disa raste dhe disa ilaçe antiviral, siç është remsedeviri, jepet në raste të caktuara. Pra, jo çdo kush që vjen në spital dhe shtrohet në spital bombardohet me antibiotik edhe me shumë ilaçe. Më e rëndësishme është observimi edhe përkujdesja ndaj pacientit, masa suportive, siç është dhënia e oksigjenit, dhënia e lëngjeve, përkujdesja që ai të mos ketë probleme me mbiksin e gjakut dhe me trombozën, sepse duhet thënë që për hir të vërtetës shumica e pacientëve që rrezikohen janë në gjendje kritike, ndoshta edhe vdesin, vdesin fakt nga komplikacionet e sëmundjeve kronike që kanë pasur më para dhe jo direkt nga virusi. Pra virusi rëndon gjendjen e përgjithshme, virusi rëndon ose zvoglon, dobëson sistemin imunitar, dobëson sigurisht edhe mushkëritë si organi kryesor që preket nga COVID, dhe si pasojë pacienti pastaj kalon në atë që quhet dështim i shumë organeve të trupit, multiorgan fazal, dhe arrin ndoshta në një pikë ku nuk i bëhet më derman ose nuk arrim ta ndihmojmë edhe ta shpëtojmë nga kjo gjendje. Prandaj duhet të kemi shumë kujdes, ndoshta kjo do të vlente më shumë, sidomos për motrat edhe vëllezërit tan në vendlindje, sepse unë kam vënë re për fat keq që përdoren ilaçe pa kriter, të panevojshme, madje në shumë raste edhe të dëmshme për shëndetin, të dëmshme edhe për xhepin dhe ekonominë e familjeve të cilat janë të varfra dhe nuk kanë shumë mundësi ekonomike, por të gjithë ata që jetojnë në Perëndim, duhet që para se të përdorin ilaçet, konsultohen gjithmonë me mjekun e familjes dhe vetëm në bazë të rekomandimeve të tij drejtohen spitalit. Cilat janë disa simptoma të cilat mund të jenë alarmante në mënyrë që na tregojnë ose të jenë sinjale që pacienti, ndoshta prindri, ndoshta gjyshi, gjyshja, ndoshta vllai, motra, ndoshta vetme, duhet t'i drejtohemi spitalit, duhet t'i drejtohemi mjekut. Simptomat të cilat janë alarmante janë probleme theksuara me frymarrjen. Do thotë që kur nuk arrin më të marrësh frymë, ke një ngushtim të madh në gjoks, ke ngulqim, ke koll të theksuar me ose pa sekrecione, me ose pa gërbas, ke temperaturë të theksuar. Edhe kur vim tek temperatura, ju them që temperatura normale trupit të njeriu është deri në 37.5. 37.5 gradë Celsius është temperaturë normale trupit të njeriu. Temperatura e theksuar bëhet fjalë ku kalon 39-40, atëherë është një gjendje alarmante, ku duhet vërtet të drejtohemi spitalit ose të drejtohemi mjekut për një trajtim të specializuar dhe të hospitalizuar. Prandaj këtu kthehemi prapë edhe një herë tek ajeti kuranor, feselu ehle dhikr, pyetni të Zotët e dijes për atë që nuk e dini. Pika e fundit, ngelim të themi hera tre gjithë pika e fundit, fakt është nën pika e pikës së fundit, vaksina. Unë për hisë vërtetës nuk jam shumë pro vaksinave, jam që vaksinat standarde tek fëmijët për sëmundje infektive, të cilat kanë qenë sëmundje mjaft rrezikshme në shekujt e kaluar, të jepen tek fëmijët. Çdo vaksin tjetër të jepet vetëm kur është patjetër e këshilluar ose e domosdoshme.
Im tek vaksinimi ndaj Covid, e them me përgjithësi që është diçka e cila, sidomos tek moshat të cilat janë risk ose janë në rrezik, duhet të bëhet. Nuk duhet kemi frikë se kemi të bëjmë me një ku e dion se çfarë, do të thënë ka lloj-lloj idesh, lloj-lloj teorish konspirative, do të vendoset një chip, do të ndiqemi, nuk do të na lënë televizin pa vaksinë kështu me radio, por është së pari, do të thënë ka vërtet efektin mjekësor që krijon një farë imuniteti, të paktën për 2 vjet tek pacientët. Prandaj pacientët të cilët janë pacientë me smundje kronike, smundje të përparshme të vaksinohen. Nuk ka shumë efekte anësore, nuk ka rreziqe të mëdha që dikush do të vdesë nga vaksina ose do të ketë pasoja për një kohë të gjatë. Unë për vete rallë jam vaksinuar me thënë vetën, edhe nuk ka qenë detyruar, po ua them që jam vaksinuar së pari, domethënë për të dhënë edhe një shembull mirë për të tjerët. Jo se kam pasur frikë nga Covidi, se shqyqe zotit dhe tani në këtë moshë që kemi qenë shëndetshëm, nuk kemi pas asnjë lloj problemi, por ka qenë ajo ideja që t'jap një shembull mirë për njerëzit, të mos fusim frikë edhe panik tek njerëzit, por të vaksinohemi. Pra, sidomos mos moshat e shkuara dhe ata persona të cilët kanë të bëjnë në një mënyrë ose një tjetër, kanë të bëjnë me njerëzit e sëmurë, qoftë në azilet e pleqve, qoftë në fushën e mjekësisë e kështu me radhë. Pra, nga vaksinat të cilat janë të licencuara nga autoritetet zyrtare, qoftë në Zvicër, qoftë në Gjermani, Bashkimin Evropian, kështu me radhë, më thonë, duhet që të kemi një farë fëtrau, të kemi një farë besimi të këto, edhe mund të vaksinohemi. Unë e di që tema e vaksinimit është mjaft e komplikuar, dhe më thonë ka shumë debate, ka shumë pro edhe kontra, edhe besoj që për këtë fakt duhet një ligjrat edhe një artikull i veçantë, por mesazhi im për vaksinimin është moshat të cilat janë të rrezikuara të preken edhe të kenë probleme serioze me Covid të vaksinohen. Të tjerët ta vendosin vetë. Të lexojnë, të këshillohen me mjekun, me mjekët, me njëri tjetrin të shohin edhe të vendosin, pra nuk është patjetër të vaksinohen, por moshat të cilat janë të rrezikuara duhet të vaksinohen. Unë ju falenderoj për vëmendjen, Hoxhën e nderuar, kryetarin, ju të tjerëve të gjithë motra edhe vëllezër, Zoti ju nderoft për respektin, për mirëpritjen dhe do Zoti që do takime virtuale, ndoshta të kthehen ndonjëherë edhe në takime direkte, fizike, inshallah atje në Kreuzlingen. Unë xhamin tuaj e kam vizituar, kështu domethënë kalimfi, jo se më ka rënë rruga atje, por kam qenë në Konstancë dhe kam kërkuar xhamin shqiptare dhe më ka dalë xhamia juaj, jam falur. Pas Hoxhës fakt pa u lajmëruar aty, Zoti është përbleft, inshallah takohemi gjithmonë për hajër edhe për mirë. Ju kërkoj edhe njëherë falje për edhe ndjesë për zjatë. Allahu ju ruaj. Hoxhën e nderuar, edhe juve për kujdesin e veçantë. Tani do ta ndërpresim incizimin.